four players, duken që unë nuk kam asnjë parti. Partia ime jeni ju, Dibra dhe Dibra. Vibra dhe vibrante mi, do t'i bashkangjitem vullnetit të shqiptarve për t'i dhënë timonin e Tiranës. Dhe ju jap fjalën, se bashkë me Tiranën do t'a bëjmë rrugën e Arbërit brenda këtij viti. Dhe për këtë ju garantoj do jap fjalën, se nëse kjo nuk do t'a rrihet, unë do t'a gris mandatin, ashtu si të kam thënë. Bashkangjitem me Tiranës dhe ju siguroj se vota ime në parlament do të shkojë për Tiranën dhe Shqipërinë dhe asnjëherë për Tepsin. Dhe një herë ju falenderoj nga zemra. Më keni dhënë një kënaqësi të veçantë për gjithë respektin dhe dashamirësinë që keni treguar ndaj meje, ndaj familjes time. Dhe jam e pikur që nuk do të zgjënjeni. Jo vetëm për katër vitet e ardhshme, por përgjithmonë do të jem pranë jush dhe krajush, duke punuar për ju, për Tiranën dhe Tiranën.